Qartë, vionit i mba një ato kontakte? Pa tjetër, pa tjetër që i mbajmë, ne jemi për të zgjidhur problemet, pavarësisht se duhen thënë problemet, unë për e të parë po e diskutoj me ju dhe ju ishët gjitha dakord, sepse qenë logike. Neve nisemi me arsyetim logik. Për shumë, tha fatosi me drejt, dhe unë e di që po prap nga njëti burim që thotë është 14 herë me i lartë çmimi i prodhimit nga i shitjes. Thotë, në vitin më të mirë, ne nga 24 orë, 20 orë i prodhojmë në vëndë. Që do të thotë, plus minus jemi 80%. Plotisht dakord. Tani, neve dorisim çmimin e 20%, atë që do blejmë, atë 4 orë që do blejmë. Apo jo, pastaj futemi edhe në tema tjera më specifike që ky 4 orësh të përkoj me ditë në Kinë dhe natë në Shqipëri, po e them domethënë që ne kemi më pak aktivitete gjatë orës 2 natës deri etj. Kjo pastaj është shumë teknike. Po futemi tek këto 4 orë domish. Atëherë pse do marritesh dhe mund të 20 orë që tjetër ti? Çau, bë më jeshil kjo energji elektrike tani me kur vjen kjo 4 orësh apo bëj kuq. Kjo është absurditeti. Dhe çan dot, jeta ka treguar vit pas viti. Nuk do se s'ka fillu kjo histori tani, ka një 20 vjetë kjo që ka filluar, që ti në vend që të shtosh performancën, ti shton njerëzit dhe ullë performancën e institucionit. Ju mundet të bëni një emision dhe të bëni ose vetë me statistika të vetë të shifri, po kjo strukturë energjitike ka qënë edhe 20 vjetë për para, edhe 30 vjetë për para, edhe 5 vjetë për para. Bëni krasimin dhe me 3 vjetë për para. Dhe do shofësh, janë shtuar njerëzit, nuk është shtuar performancën. Mi pa ta du rogat gjithë. Janë futur me mira euro për zyra, për makina, shumë mirë më, se duhet jetojnë njerëzit normalisht dhe të t'i kriosh kushte që t'punojnë, pra ma t'punojnë pra. Deri dje thonin s'kemi makina, thonin edhe shumë e drejt, ishte sepse duhet veni në X vënd, Y vënd, se nuk është Tiran, gjithë të Shqipëria. Tani i kanë, atëre t'punojnë. Jo, shto, kostot, se gjitha këto janë kostot, pra ndaj për, edhe, qa thot, e disjo puna, thot, ne s'na deli me 4 mëndet, ta bëjmë e 7 mëndet. Që do përshme 7-5? Pse? Kjo që po kërkoj unë, është qeverisje e përgjeshme. Edhe ati mali që nuk është belik, nuk është mal i gjetë unë rrugë, po është mal i kryuar nga brezat, brez pas brezi, kam punu 3 breza për toj hidrocentrale, që thot fatosive drejt janë 99% energjisë sigurët nga hidrikja. Edhe kjo tjetëri që do bëhet, të tjera më ratë. Atere kam punu njerëzit, dhe kam punu falas. Nuk kam punu me rogë, në më thonë, ajde se kam qëndërën punës atje, ka qenë falas, ka qenë aksionerë që është, aksionista. Ne dubë, dani të bëjmë aksionerë, po kjo është tem tjetër, thash, dhe nuk e vë njeri ujnë zjarë. Atëheret mos luaj në qmimin, nuk ka sens të luaj gjithë qmimin për njerë në blokë. Do luaj një pjesë e qmimit a i që ble, në qofë se do ble. Por ama kjo ka dhe i gjithë tjetër. Po, në qofë se ne kemi 4 Si që ka kjo? Po kur ka kjo në bursë 30 euro? Në prapë 14 leke kemi pasur. Tani që vajti 200, jo duhet të pagushti. Pra gjithmon anon nga sopata, anon nga aji që është bëjt dopti. Por, në rastin konkret, jeni ju? Ne do t'i paguajmë, ne. Po si, a do t'keni kërkoni komunikime me qeverin? Jo, me jo, jemi ne në komunikime. Po, cilja ka qenë gjigja e qeveris për gjithçka që deklaruat sot dhe keni deklaruar edhe për para? Dhe jo, përgjigjet janë lakonike. E gjithë kjo tema është me po sikur. Po sikur, po. Dikur, kur u rritë çmimi i energjis dhe u tentua, mos gaboju nga qenë një vide gjusë për para, u tentua të rritej, e mani mëndë që ato bursat e shmëndura që foli fatosi, ajo u blokua rritja. Pra, u gjeti ju e përbashkët, në kuptimin real të fjarës, dhe u blokua rritja e qmimit. U blokun dhe disa që janë anë teknike, jo të kalosh në blerje direkte, të operatorët private, janë disa gjera teknike, zdo t'i futem saj. Pra, si tu është, u bë një zgjidhje, pa t'i studim, u gjeti zgjidhje, dhe arsye shumë e thjeshtë. Unë nuk aludoj këtu që ne i kemi të papërgjeshëm ata që i qeverisin. Unë aludoj këtu që ata të marin lapsin mirë për pronat publike dhe për njerëzit të cilët ofrojnë të mira publike, si që jemi ne, që punsoj me mira e me qindra mira veta. Kjo është e gjitha. Dhe ne nuk po themi që të na bëjnë një ullje, anu i zbritje, anu i favor. Po themi vetëm me ligjin. Dhe ligji normal, edhe ekonomik, tregon që në qofës e kosto e kësaj, i rritet vetëm papa, ti skepse të rrisësh edhe, të themi, ujë mbrënda, të rrisësh dhe plastikën, të rrisësh dhe etiketën. Të rrisësh vetëm qmimin e tapës.
Dhe kjo, nga 600, nuk vetëm 900 më, me që u rrit tapa 30%, do rritet e gjitha 30%, po do vej 605, sepse tapa do im gjënësoj, qëvimi tapës, nuk e dhja, jam i qartë apo jo? Po, pa tjetër, zotë gjithë, dhe këtu, në ju do blit 20%, do rritet e gjithë, thot, me këtë përqindje që do rrisim këtë, po kjo s'ka sens, për, e u da, nuk ka sens, dhe i bje që të rritet për pak, pa diskutim, nuk do rritet aq, po do rritet për pak, por ama, kjo ka dhe riskun tjetër që ne nuk e kemi diskutu kur. Po kur ullet, të se ullni. E mani më një qmimin e naftës. Qasu bë këtu, dhe gjoni, ka kapur maja, dhe anë e këti. Po tani, ku ka vaj qmimin e naftës? E ka ull kush? Po tani, qa, po themim pra. Êshtë një diskutim i gjërë këtë. Po shumë i gjërë, pra. Do më thënë, me të njëtin zel, që ti e ndjeka të, që rritë qmimin, ti me të njëtin zel, negativ, nuk e ndjekë për ta ullur qmimin. Edhe të gjithë e vojmë, pëse, sepse njerëzit rinë, o, ka i këtot mirë, i ka zërë rutina për diqme, dhe kjo është e gjitha. E qarë, zotë Shësholi, unë duha të pyet sa i takon asaj që përmëndi zotë Gjika pak më herët, pjesën e prodhimit e energjis nga vendi ynë, ndërkohë që pëse ka kaj që nevojshme, Shqipëria blerin e energjis që mund të qoj dhe në rritjen, ashtu si kur se tha dhe zotë Gjika. E kemi të nevojshme sepse nuk kemi arritur do të optimizojmë, nuk kemi ndërtuar të hidrocentralë që realisht do të në kryon të mundësin që të prodhonim dhe të mosishim të detyruar të importojmë elektrike gjatë gjithë vitit. Bëhet fjalë gjithnjë për hidrocentralin e Skavizës. Ai do të na kishte mundësi që ne vetaruonim atë energji në formën e fësisë së rreshtë dhe të grumbulluar në kaskadën e Drinit, dhe të mund të kishim një nivel të tillë që do të na siguronte energji edhe në ditët e nxehta të verës, ku nuk arrim dot 100% të përballojmë me prodhimin vendas. Kjo është arsyeja kryesore që ne jemi të detyruar të importojmë gjatë verës. Por e përmendi dhe Gjergji, pak më përpara me shumë të drejtë, nuk jemi më në situatat e atyre çmimeve të një viti më përpara. Kështu që gjykohet se edhe importi nuk do të jetë shumë i shtrenjtë. Përmendi 60 euroshin ku ka dhe rasti që është blerë gjatë kësaj periudhe me 60 euro, për ju përmenda pak më përpara 80 euroshin. Kështu që neve edhe në momentet kur për shkak të fatësirës, do shta gjatë tyre 3 muajve, po edhe në shtator, edhe në tetor, po të jetë, do të jemi detyruar të importojmë energjinë, më nuk do të importojmë me 330, me 420 euro për megavatorë, sa e kemi kanë një qënë detyruar të importojmë në shtatorin e vitit kaluar. Ishte e kënë i vej që detyruar që e verim të toshe unë mund vendose dhe fash. Pastaj, patëm më fatin që temperaturë që ndruan e ndë shumë të larta edhe në tetor, në ndorë, nuk njofëm dimërë, praktikisht dhe në mesë të djetorit, dhe jo vetëm ne, për edhe Europa, dhe dollën pasaj gjithë si kontinent nga jo krisë për shkak të ngjeses e funizimit të blokadës si bëri Putin gazit natyror që u jepte evropianët për rëndimorëve. Që që situata shumë e përmisuar dhe nuk gjykoj se qeveria do jetë detyruar të arrisi çmimin. Dërsa, përsa i përket atë tjetërës që prapë Gjergji ka shumë të drejtë, e ngrenë shumë të drejtë atë, ku kemi bëllët provimin e energjisë dhe të mos harrojmë, kjo është një vit që nuk kemi parë në një maj kaq të lagësh, maj sa po mbarojë, nuk kemi parë në një herë kaq shumë. E ndërkohë, si pas parashikimeve, deri në 15 qershor do të kemi shira. Dhe fakti, po, fakti që kemi nivelin e fjerës, në rekord, pra 296, nuk e kemi patur kur kaq optimal në këtë periudhë të viteve, edhe po të shikojmë, sepse ka të zona, të dhënat e nivellit të sasisë i qenjit të fjezës gjatë 20 viteve të fundit, të regon që ne do të kemi problem më të bolshëm të energjisë elektrike. Po ende kjo nuk në siguron për shkak të mungesës e hidrocentralit Skavizës që të kemi edhe problem ajsa duhem, ajsa nevojitet vëndit gjatë 3 muajve shumë të nxehtë të verës. Ku të mos harrojmë për shkak të kondicioneve, për shkak edhe të ngrojes pishinave të ndryshme që janë në shumë resorte, shpenzimet për energje elektrike gati-gati barazojnë me shpenzimet e muajve të top. Pra, është një periudhë që neve mund të mos arrim do të të përballojmë me energjinë që provojmë nga hidrocentralet tona, të ndërtuara, që si që e përmëndi me të drejtë Gjergji, me punë vullnetare, një pjesë mirë e tyre, kështu që gjykoj se nuk do tjetë nevoja që të arrisim energjinë. Dërsa, për ta ullur, aty është një çështje që unë si ekonomist frenohem pak për një logjik të tillë. Në rast se neve qeveria nuk na e ngriti kur 9.5 lek për kilovat na e la në nivel të konsumatorit familjar apo të biznesit të vogël, që dimë që është
shtylla kurrizore e ekonomisë sonë, edhe punëson më shumë. Kemi 97.000 biznese të vogla aktive tani që flasim. Pra, ku kjo qeveri, edhe pse e mori të energji në shtator dhe në tetor të vitit kaluar, me 440 euro, një lloj siç më përpara e merrte dhe importonte me 670 euro dhe nuk ta arriti atë shifër, tregon që ato para që mblodhi nga rritja e inflacionit i konsumoi gjitha në mbrojtjen, quhet një skup mbrojtës, për qytetarin edhe për biznesin e vogël. Biznesi i mesëm dhe i madhur mbrojt më pak. Megjithatë, ka patur dhe aty një skup më të vogël mbrojtës. Kjo është arsyeja që unë gjykoj si ekonomist që gjejmë me shumë të drejtë të thua, tani që kemi bollok shiras dhe bollok prodhimi, pse të 9.5 ta ulim si që kemi patur për para 2014 dhe ta qënë dhe 7.3. Po të ishin situatat të tila ku nuk do të ishin të detyruar, të kishin një skut social, do të ishe shumë dakord me ty, dhe do e kërkoja ma bje erës si qytetar, edhe me ajë sa mund të kemë akses në mediat e vëndit tim, që ta bëj të kërkes për ullje të qmirit e një selektive. Por situatat që kemi të ashti, kur duhet mbrojtur shumë stresat të nevoj, kur për të mos bërë më hemoragjitë, fuqisën punëtore, të mos të administratës, kemi një rritje të deklaruar nga qeveria dhe në korik të vitit të ashëm me 900 euro të pagët për mesatare, do shta mundet gjegjit të dulojnë të 95 lek për kilovatorë dhe kryesore gjegjit përmëndim e drejt të ndihmojnë industrinë tonë kryesore që është industria prodhuese për eksport. Unë e shoh emergjencë kontare këtë gjëri, me shumë shqetësim vëlla. Pse? Sepse ti e di, je vetë si përmarrës.